sonde e me në qytetin e Villit të një tjetër firmë, të një tjetër shqiptari suksesshëm, të një tjetër shqiptari i cili ja vlen për ta vizituar. Dash zoti është këtu, kemi dëgjuar që është një dyqan i suksesshëm i shitjes kuzhinave të kohës dhe të thjeshta dhe gjitha llojet e kuzhinave dhe mobiljeve. Hajde kamera me mua, afro, të futemi brenda, shikojmë nga afër se kush është pronari, kush e ka këtë dyqan. Vazhdojmë, futemi këtu brenda tek Munishja G këtu në Vill të kantonit Sangall. Oj zoti i shtëpisë. Aha, oho, thot. Hajde për shëndetje. Hajde më mirë se vjen. Mirë të gjetëm. Si e? Si e Virdita, si kalut? Unë erdha sot ekstra nga Fallship Show për të vizituar se kam një gjuhë për juve, kam një gjuhë për biznesin tuaj, edhe pata dëshirë që ta promovojmë, pse jo edhe të shqiptar. E ju lumt. Gëzohem shumë që keni ardhur më na vizitu. Atëherë shfrytëzoj rastin që tregoj do artikuj që i kem këtu. Shumë bukur. Përpara se më na tregu artikujt, lutem prezantohu pak për publikun. Kush jeni ju? Emri Munishi Franklin. Jam njëri prej tre vllaznive që e kem këtë firmë këtu në Vell. Edhe që 15 vite jem këtu. Zonja? Bashkëshortja Franklinit, Suzana. Suzana? Edhe ti e punon këtu? Unë nuk punoj gjatë, që më jam edhe unë e angazhum pak. Edhe ti angazhume. Franklin, ju punoni të gjithë si vllazëri, si familje këtu? Po. Të tretë vllaznin të gjithë. Unë kam ardhur ekstra për me pak të dyqan, më afër mi o prezentu të leshikuzve të Fallship Show. A ka mundësi me më tërgu pak a shumë qëfar ofroni, të më njoftoni me qëfar ofroni ju, me materialet tuja që shisni, me guzhina tuaja, edhe me stafin e punës tuaj. Absolut, me gjithë qëtë. Shof një guzhin shumë interesante. E kem këtu Nikolën, dizajnerin, kështu që... Kuj ka dizajnu, po. Nikola. Nikola. Hajde, qëkaj pak, a kalej pak ditë Nikola unë? Nikola, për shëndetje. Dhe altën të ngot, mirë, ti. Mirë, faleminderit. Ja, ky është Nikola. Mirë, faleminderit. Mu Nikolas na bashkojnë një gjoh, dy gjona jo. Flokët si ka mund ky i ka, mjekra na bashkon. Amo nuk na bashkon shumë se ky ka mjekrën e zezun, e ka mjekrën e kuqe. Ti pas ke lyje, domethënë. Nikol do ta lyj që na bashkoj edhe mjekra mua ty. Çashtë. Si je? Mirë, faleminderit. Si shkon puna? Mirë, super. Bukur shumë. E kam ardhur ju vizitu sot, më fal, të prezantohemi edhe me juve. Valentina. Valentina, gëzohem ju jeni. Bashkëshortja Nikolës. Atëherë, Nikol, unë kam pas ngjarësi më ardhë me vizitu dyqanin tuaj, sepse kam një gjuhë fjalë të mirë dhe kam një gjuhë se ofroni kuzhina shumë të mira, tavolina, mobilje të shtëpive, edhe kam dashur me prezantu në misionin tonë për shqiptarët, sepse pak shqiptarë njohin të dyqan, se ju keni më tepër marrëdhënie me Zvicran. Po. Na produktet i kena pi Austrije, e na my model upnamer në Zvicër, i firmës Evi, po. Edhe Andrej, kjo është ashtu pi Austrije, edhe me këto produktet i bojnë na hotelleri në Zvicër. A të është mini bar, diçka me pi, apo ka guzhina vetë, apo si... Po, kjo si bar, si byllë, që më të dukë të një heqë. Mund është edhe me mbyllë, e? Me mbyllë, kështu së dukë të heqë, mund me mbyllë edhe... Këtë maqinat, se sot di kanë edhe gjinja banesa, si do mos këtë si qele, kanë një dhoma dhe tani kanë qef. Musë më do këtë që dhe gëretat edhe bilët komplet. Kurse pjesa tjetër andej? Po, këtu është me po. Shishe dhe verës. Në fakt ju është shishë një pa shishe verë dhe pa gota normal. Po, pa shishe. Shishe në verës e mbani këtu ju. Po pjesa tjetër andej, Nikol, me gota... Kjo është e dizajnu me prej teje, apo ka dizajner tjetër kësaj kuzhinë? Dizajnin e bojnë ana, produktit tani ata si pas dizajnit të unë i prodhojnë. Deri tani ju keni marrëdhënie dhe pune vetëm me Zvicran, apo? Jo, vetëm me Zvicran, ka dhe shumë shqiptar, edhe gjithë ma shumë. Ama prej sa unë dhe besoj do ketë ma shumë shqiptar. Shpresojmë. Jo shpresojmë, po e kena i 100% sigurt. Hare Franklin me mua, këtu kemi Franklinin i cili na priti. Kjo zonja këtu që po pin kafe, kush është? Mamën, kjo është normal. Mama, nona i... A, nuk bon pasha nonën, se e përmeni shpesh, nuk bon me kalu pa përshëndet pak nonën e tre vlazërive këtu të këmuni qake. Si e? Mirë. Të bofë mirë kafja. Falem deshë. Më kajtë jo pi, vetëma? Pepriti burën, sa të vetë. Shacin, burën, ja për shacin. Po, vama, po. Si e kështë mirë? Mirë. Si përshkën puna këtu? Mirë shumë. Si, nuk bon e punë këtu? Jo. A si gjo? Jo, vesha që është të pika një kafe. Që është të punë po, me gjellë, me të tre gjellë, por të kena këtë bashkë. Këtë, po. A më shëfë, në konto, a më shëfë si kura konë të radit të kur. Por, po, i kom gjellë. Gjyshja e me dikur, i më shëfë ke pare që kam në nëzitë jarë këtë, 3 orë, po i këtë. Ja, kom bërë në Nikoletë mollë. Në ke Nikoletë mollë. Po, me burin bashkë. Të rejshë në. Me gjellë. Të keshë shëndet e gjithat mirat. Faleminderit.
Oh, bukur, si të vinë shatë jëtë, kom me marë intervjisa dhe shatë në tëmë. Okej. Okay. Franklin, vazhdojmë pak të pjesa tjetër të ludëm. Këtu shkem të vllai madh, si quhet? Gjergji. Gjergji, përshëndetje Gjergj. Si të kom? Faleminderit. Mirë se jeni, mirë faleminderit. Mirë se gjetëm. Halo. Halo. Good good. Halo. Gruaja. Gruaja jote? Po. Atje gjetëm burrin e Valentinës e Nikolës. Burrin e Nikolës. Po, se ne un thash, e kam bota tash në gruan time në Zvicër, kudo që ta çoj thën burrim. Tani këtu si funksionon te ju? Hem. Më varët të. Ashtë momentalisht kush është? Unë gruja me... para kamera me... para kamera me, Nikola. Para Atër, Gjergj Munishi. Munishi Age kemi ardhur ekstra pra dashë të shikus me vizitu këtë familje të sukseshme, biznes të mirë, i cili po në prezenton me guzhinat dhe mobilje që ofrojnë të në qytetin Vill të kantonit Sangal. Gjergj, ti besoj vlej malë. Ma merr mendja që do t'i ke punu më shumë se sa vëllezërit tjerë, më shumë gjithë bashku, por nga që je më i madh. Domongur do vjet më shumë se më shumë s'kum punu, këtë po punojnë, këtë vjapmi zor bashk. Bukur. Prezantohet dhe shoqja? Elizabeta. Elizabeta. Pozicioni ju Elizabeta? Ku? Unë i ndihmoj pak. Vetëm i ndihmoj ti. Bukur, me një apo edhe me punu? Me një më shumë. I ndihmojnë me një. Shumë problem të na është. Shumë problem të na, këtë kanë çef çat pozicion. I ndihmojnë me një. Gjergji, tash të gjithë aty, du më prezentu pak më detajisht me dyqanin tuaj, qëfar ofroni, qëfar shërbeni, dhe qëfar t'ju themi të lëshikuzve që përna ndjekin për të ardhur dhe për të blerë të dyqani Munishi Age. Të Munishi Age, mas pari pritmi si me një shqitorë, familje shqitorë shmonë, familje Betrip. Jena me tre vlazit, bashkë që bëjna këtë punë, moti, ka 16 vite, ta është që jena do më dhonë prezent me këto sene që ka i shesë, me që ka i punurina na pidrunit. Pe kuzhina është si prioritet më shumë të që punojnë me to, amo çka ka sen e bidrunit i punojnë krejt, tavolina, mobilje të tjera. Këto çka janë këto, domethën çka kanë këto në ekspozit, këto janë sene çka i punojnë edhe çka i ofrojnë në markt sot për mishterit. Edhe kur gjon nuk kemi një me shit. Këti kanë në bazë masa çka i marrojmë këto sene. Domethën klientit çfarë kuzhinat i keni të gjitha llojet, të gjitha modelet, të gjitha dizajnet. Kuzhinat i keni të gjitha llojet, domethënë punojnë në bazë plane, çka i nevojitet klientit, mundohemi me afruat. Bukur, përveç kuzhinave, mobilje, sofa, të gjitha këto? Të gjitha këto i keni një ashtu këtë në bazë masës, bazë porosive. Kur gjon nuk kemi të gatshme që shesmi pishtorës për lagerit, një me një që është, domethënë krejtë prodhohen. Sa vite keni me këtë dyqan, me këtë biznes? Të 16 vite. 16 vite, pa ndërprer. Pa ndërprer. Bukur, shumë puna mirë me tepër, po punoni me se unë nuk e kam ditë që ka një firmë tillë këtu, Munishi Age, ma kish marrë mendjen botë që është e shqiptarëve. Prandaj kam marrë thonë me u tregu shqiptarëve që Munishi Age është e shqiptarëve dhe mund të blejmë tek shqiptarë jon. Faleminderit shumë që keni ardhur, ebe në vizitë për krejtat edhe më u tregu edhe të tjerëve, jena një firmë shqiptare, këtu punë çka i bëjmë, çka i kemi këtu, domon këto punime, si janë punime që bëjmë banë që një vite, dy vite, janë punime këtë gjatë që punojna. Një ashtu edhe në familjen tonë, edhe në Kosovë, për para kena posë, ebe, gjyshrit, që kanë punu me zdruktari. E kira do më në këto pak që në shkon edhe trashegu, në shkon pak pi generatav më hershme. Kamra Fokus, lutëm shikoje, sepse edhe këmishën e ka Munishi Age këtu, Munishi, jena në orar punës, do të më prezantu. Jemi në orar punës. Të gjithë stafi e keni këtë, pashë të gjithë stafi e keni këmishën kështu. Në orar punës të gjithë e kanë. Kush e ka dhënë idenë? Bashka, të tre vllazëria. Kur të marrëmi vendime, marrëmi këtë bashka. Amo gratim shojnë për çatë për mrapa. E bukur kjo. Elizabeta, ti kështu më lodh nuk lodhesh, më fal Gjergj, nuk lodhesh. Lodhna dhe unë lodhna. Lodhesh, se vinë me shumicë, kur vinë me shumicë, kush i nje tani. As ti lej makineri për me i fut aty me po. Jo, halo. Halo jo. Edhe pak. Zotëria kush është? Është shqiptar? Italian? Italian. Spaghetti makaroni amico mio, come va? Sei bene? Tutto a posto? Tutto a posto. Come va la puna in Munishi Age? Perfetto. Perfetto. Sì. Buonissimo. Sì. Cosa fai tu? Vendo e faccio i piani. Ok.
Shumë respekt edhe suksese. Para se të shkojmë të kuzhinat, i kena ato pjesë të vogla, me mëbel tjera që ka janë, vonë Simon, ne Simon, që më për të televizore, këto tjera pjesë mëbel që ka janë, këto janë njëtë pësenet që i punojmë, në bazë të masat, në bazë porosive. O është dizajnimi që ka mundohme na me bëndi që ka tjetër që ka se kanë krejtë, se mundohme dajme me pas një sen, se klientat tonë janë ashtu special që porosit në mashtë shumica janë zvizrantë, edhe dëshirojnë pak dizajnimin tjetër me pas, jo që gjojnë në gjdo shqitore. Në jemë prezent këtë zvizrën, por neve nuk ka lidhe ku shesmi kuzhin, ku shesmi tavolin, ku është jena prezent në gjdo pjesë zvizrës, na për firmet e mëdhaja zvizrane punojnë, na për krejtë të të maja që ka janë makë, për shumë ba firmet e mëdhaja që ka janë, na kena familjën gënë ose shafë në Cyri, ta që i kena, javën e kalunë, kena 26-5 banesa, në Cyri që i kena komplet mundimin e kuzhinave aty, garderoba, krejt pjesë të tjera, shka vinë aty në banesë, do më dhe në kena mi kry komplet, aty edhe vitin e kalumë kena ma shumë, jena prezent, sidomos në Cyre jena shumë prezent, se punohet ma shumë, ka objekte ma të mëdhaja atje, edhe jena prezent me objekte të mëdhaja në Cyre shumë. Kitë pjesën tjetër në kitan, jena gjdo javë prezent, kitë kantonin ton, apo kantonin e Turga, atë jena gjdo javë prezent, amo këto jenë kantone që s'punohet si në Cyre, apo në Bern, apo në ato kantonet e mëdhaja, edhe këtu jena do më punojna me 5 kuzhina njavë, 7 kuzhina njavë, dhe 10 njavë, ta në kantonin e Cyrit, punojna pak ma shumë, ato kena kohë që i pritmi për shemën në mujën e 7, deri në fillim mujë 8, pritmi 254 kuzhina, mi krypë mrena 5 jave. Oh, bravo. Atëherë gjitha këto kuzhina, gjitha këto mobilje që i boni dhe i shisni, i prodhoni pra, ju i prodhoni, i dizajnoni vetë, keni një pikë këtu ku i punoni, sharën ose si quhet ato, zdruktarinë, ku i dijun këto gjonat, se si marrë vesh shumë? Dizajnimin prej në fillim do më në kretë pun t'i kryna me vetë këtu, jena me vlëzërit, të tre vlëzërit që këqyrë mi kry këto punë, kena dhe pëndorë të tonë që ka janë që apunojnë mrena, do më në teknikë, që në vizatime teknike që ka janë. Prodhimi momentalë nuk e bojmë më në Zvicër se nuk po mujmë me qenë treg Zvicëran, po jemi me të shmime se pëndorë në Zvicër pak ma qëtrajtë se në tjera qëtete. Prodhimi kena vendosë me dy firme partnershaft me punu në Austri. Këtë prodhimi në bojnë do më në Austri. Ato është që 2-3 vitet e mrama. Do më në që punojna, qka prodhojna, prodhojna në Austri. A më ndoni mu të zgjeru më të e për me pika këte, apo ka që një mjafton? Në që fëse edhe shqiptarët e tonë në përkrajnë, do në zvitë në tjera kantone me gjithë qef, me gjithë dëshirë kishmi qelë. Okej, në qofë se shqiptarët vendosin ju për krahë, në qofë se në shqiptarët vendosin me blejkë të këmunishja ke. Si mund t'ju kontaktojmë, ose ku mund t'ju kontaktojmë, apo si e kemi më të lehtë për t'ju gjetur? Te munishi.ch, jena dajme prezent, jena aty gjdo kontë, munishi.ch, si ta lypin, jena gjdo kontë që dalën. Te munishi.ch, del me numër telefoni, me website, me... Kretë faqën e kanë kontaktojnë, mund me përësitën një libër, për shemull, aty, apo dojnë me bo një termen me neve, apo skolidit që ka aty kanë këtë dhëntat në faqët në tonë të firmës. Mbra pa ndej, kemi shofë një dy djemë, aty vine ullën e ta që kanë me ble, ose me pa, me shiku, apo janë sta? Stafi është Florini, është njëni për Monterov që vëdheqë montajët dhe na, edhe djali Juliani është student, normal, student të në Zvicër, kur ka kohë, vjen të të firma. Djali jot? Djali jem. Okej, a shkëm të përshëndesim pak? Ha, le të nëzirim pak, se ndo është është beqara i gjemë në nëse. Do you like hajnë në nëse me të gjithë from kamera, ha? A të me të gjithë i nëse, a beqarë? He? E keni një djalë kur të me bo vizën, hej prej Kosovë, lajmëroni! Julian e kome imi. Julian, studion? Po, këtë në Sangolle studion. Për? Ekonomien. Sa vjetë i ki? E kom 21 vjetë. Kur dhe mu martu? Se di halo. A dhe mu martu në Zvicër, në Kosovë? Aha, ku? Qysh të bjenë në situatë, se di halo. Ape e pështën dika në banja vizën e vire këtej? Nashta. E si po kërën të puna këtu, të puna babit? Mirë, mirë. Qa punën të ti, qëfar pozicion i ke? Qështo, ka në hirë montoj, shkoj një moj, ka në hirë në birov, ku t'ju vina? Bukur shumë, t'u rej suksesin në shkollë, mëso shumë se ajo është ma e mira për gjithë. Falim njërës shumë. Respekt, gjithë të mirë. Tjetëri, kush jeti? Onde jam Florimi. Florimi, cili Florim të ashi? Mbjerë me nduma. Florim Ukaj. Ukaj. Jam Zandri Gjergjit. Edhe, a, pas ka dhënë baba këtu ty. Po, baba. Po, a? Qëfar punën zë Zandri në maj mirë në shqiptarët? Qëfar punën këtu? Unë jam monter, u thej që edhe montajën. A je i knaqër? Shumë i knaqër. Apo shkën puna mirë? Shumë mirë. Sa vite i ke në Zvicër ti? Unë jam që 3 vite. Aaaa!
Pas ka pështur shalëci, ta ka po vizën, a? Po. Turej suksese. Gjithë mirë, u poftë mirë kafja. Vazhdojmë pak të këshaci i nanës madhe që ka artu, ta pysim pak zëtrin. Qështë je? Po, po, mirë. A je mirë? Mirë, mirë. Apo lodhësh? Si po kalon? Mirë, mirë. Ti s'ki ku im shef, si e ki këmishën transparente, ti nuk im shef këtu më duket. Po s'kom sham shefi, pensioner, pensioner. Sot kam marrë me vizitu djemë tu, edhe me e pa punën që bojnë. Edhe mi u tregu shqiptarëve të Zvicrës se sa mirë punoni dhe sa mirë produktet e mira i keni. Ashtu është punim. Kualitetin e kemë shumë të mirë, po? Me qmime të vëllishme. Po besoj se shqiptarët du të me bleje, jo të Zvicrën. Absolutisht këshu është normal, se ti e din, në shqiptarët në fakt bëjmë për një një tjetërin. Edhe i shalan këte rast ne gjithë do bashkojmë i bashkë, edhe pse mas me bleje të këtë Munishi për shemull. Sa viti i kënë Zvicrë gjaqë? Pe 73-tës jam. Pe 73-tës. Edhe ti e kje bo këtë punë dikur apo jo? Kje bo kje zana tjetër? Po, jo, në fillem këm bo në Grajëvin, këm konë kronin të këm vëdhit, tani këm dalë në kuzhinë, këm punu në 25 vjetë. E tani momentalisht? Ta shumë pensioner. Ta shvesh me shacin për pini ka i kafa? Po, vada. Apo Knoqi? Po, në atër shajtje. Në pushim, apo ju qojnë? Po, mërë që. Ku po shetit një më shumë? Valla, jo në me thonë drejtë, ma shumë të i Shqipëri. Dhe në Shqipëri, e? A, të du shumë, a? A, du shumë, a? Kur konë s'kom qefë, ma shumë sa ti me shumë. Bravo, bravo. Turejt kje shnet. Edhe ti edhe shoqja jote. Ishalla keni shnet e gjithat mirat. Edhe ishalla suksesin edhe punën e shifni, jo vetëm të djemë të vajzat, po të nipat e të mbesat. Faleminderës. Shumë, njerë për njerë është shumë martëm shumë me kretë, me një pa me mesë me kretë, i rrash zodi shumë kështu. Kështu, kështu i shala shkonë, bukur shumë. Gjergja dhe me nga tërgu se më tha për qmimet janë volitshme, më tha babi jotë, a dhe me nga tërgu në i qmim apo jo? Hajtë nga thuj në i qmim jërë, si varjon qmimet të të Munishi? Për shumë, kjo kuzhinë që ka është to, është e lyme, lakijat e fronde këtu, që ka janë matë, momental, kjo platë është keramik platë si pre luftion special, tish lufto, do mund, komplet kjo kuzhinë cilë dikon ofër 20.000 franga me garancion, me montaj, me krejta që i ka. Oshë një kuzhinë do mund për nivellit pak matë nalë, nuk ka, se nuk ka që shqes me kuzhina 20.000 franga për pjetë, të na mund me gjithë kuzhina dhe me 5.000 franga, nësë jena që i kena pikën do mund piktu një 6.000 si për jo, të na fillon, këtë poshë kuzhina s'ka në fund, kena klient do mund që i paguin kuzhina të shumë, me qëmim shumë të nalë që i dojnë si pas dëshirës ty në që i dojnë, amo, qëmimit të na nuk ka qëmim me thonë, të Munishi me shkuon shtrejt se startojnë për 20.000 franga, për 50.000 franga, nuk ka shta jo. Varë që fa kërkon? Varë që fa kërkon klienti. Do mund se të na mund me varë me marë klienti një fur që ka pjek, kushton 5.000 franga, mund me marë një kuzhin komplet 5.000 franga, më varë që ka doaj, këtë varët për ti, të na nuk i shesmi me metra, të na i shesmi kuzhinat... Kjo kuzhin, po kjo kuzhinat jetër tu? Kjo kuzhinat jetër është pak ma në stil tjetër, ma me një... Dizajnimi jonë ka qenë, do më dhe, në ideja jonë ka qenë me të regu t'i shka tjetër sen pak me lak frontët që kanë pjesë metalit mrejena, mund me magnet me kopë, në qëfëse kanë një diqka për me mojtë mend, mësë me harruhe, me magnet e mojnë, do më dhe, dyrët janë magnetisht që mund me kopë letra në to, kiton këna kënu me drunë, do më dhe, masiv frontët që kanë, pa grifa. Bukur shumë. Tavolinat këtu janë për? Ebe, tavolina për dëbukës. Në bazë të masës, edhe këto gjdo sen për këtyjnë e shesmi në bazë të masës, nuk ka është që një tavullin të nga kushton 1.000 franga, është 2 metra ma dhe jo, klientet sa vytë, sa ka vendin, banka një ashtu, të mund këto tavullin e mujmë të regu dhe një detalë, është një tavullin e madhe, amo edhe që janë e madhe, është 2 metra 80 tavullin atë ashtu të nga prezentuve, në qofë se do në klientet me posë edhe matë madhe, kur t'i vendi mësafer një diçka, e kena shumë thjeshtë për me rritë në tavullinën, të mund ka anësh e dy që mujna më njerë dhe gjusë metre me vendos pjetësën tjetër, i kena të në 3 metra 20 që edhe shumë thjeshtë, edhe të këto mëbel që ka i kena kisha posë që mi u thoni një pjashtë me këqyrë dokon edhe shumë site të hola, zdita, a o masiv, a o drunë të amon, apo është bykit kur ta qështë, ta hapështë të jenë ndo më në shefë, komplet kjo marot për drunit, është komplet drunë, nuk ka mrena... Gjamë ose diçka tjetër? Jaj, është full drunë, nuk është shpan blatë apo diçka tjetër, do më në është komplet masiv të maruta, do më në prodhim, edhe këto që ka banë këto, mrena në mrena që mi punojna që mësë mulla ku drunit. Këto e kena një kombinim tjetër, do më në dyër të vitrina, vë të kuzhina, skoli dhe qëfar mëbër punohet, mujna mi kryje edhe me drun, po edhe me pjesë të granitit, si që fse
Mishteria dëshiron me anëresh me granitin e një si sipri që ka konë kuzhinë edhe një fjokë tjetër mu kombinu. Kjo është granit, do më thonë, bashkë me drurë. Frontët janë të granitit, do më që kombinohen me granitin e kuzhinës, këto i njësme do më një përnojna si derë, janë të punu me do më pi granitit. Pjesë e granitit që shifit komplet granit, kombinohet me tjerat pjesë të kuzhinës. E në qofë se të na në faqën tonë të internetit, hendi ku është edhe porositi shka me kuzhina apo me fjokat, me mëbel, që ka i kena na, atër i kena dy, për fillem që me statu me mujtë me qudi, shka i mishtërisht, i kena dy pjesë që i kena dy, ka 12 faqe, një kena me mëbel tonat, do më 12 faqe mund me pa me munishi, mëbel që i ka pi pjesës tonë, tu i ka do më pi dhumav tjetjes, e derit e gjdo mëbel special që i kena mrena, këto ja qojna për fillem që me mujtë me i në kontakt me mishtëri me pasë shka punojmë na. Do më në tu i ka do më do lojtë punimeve që e kena na. Apo në qofë se është interesu më për kuzhina, atër e kena tjetër në katalog që ja qojnë aki do më ka një 12 foqe tjetër me kuzhina. Atër edhe të kjo i ka do më që 12 foqe i ka do pjesë do të kuzhina që ka mund me posë qëfar varianta, mund me marë në ide deri sa të vena i deri të na, mund me po në ide me posë diçka kështu mund më përshta diçka kuzhina e me mund më po kështu, që kur kena ma shumë atër, kur të vend, e këtu e kena të mini bar pak qëtër stil me atë tjetër e në tjetër që a kena bo, e për këtu e në shumë i të kuzhina që e kena të përnu me na që e kena vënu të klientat tonë. Në më në të foto që e kena këtu atë mëbel e këtu e në foto që e kena përnu kuzhina të mëbel të klientat tonë. Du më në prezentu pak atë kuzhinën tjetët, ludem, atë të kohës, të përpara. Kjo një kuzhinë që e përdormi na, një kuzhinë që e përdormi me pontorë, do më nërë dhe pontorë që përnojnë tonë kohën e drejkës apo diçka që ka janë, ata mujnë me artu diçka me përgatit për veti, apo me posë diçka kur kena një organizim, diçka në firma, atër organizojmë këtu, mujnë me zi, do më nështë këtë komplet kuzhinë që funksionon, e kena këtu me prezentojnë firmën bora, do më nështë, me këtu glas kramikën, me grillin direkt që mujnë me bo, direkt grillire edhe me luftin mes dhe të kjo të tish luftë që ka është të mund. Të kjo kena të mundon e këto shublatë që ka janë i ki të regojnë ato drunit mrena, në pjesën e mrena që me pos drunit. Jo vetëm të mundon në onën e jashme, me qenë të kjo prezdoj me lakin e bordë, të mund klavir lak që është 7 duri lyme, është një lak për pi pak ma i shtrajnë së ka normal laka që janë. A më në onën e mrena që me tani e mundumi me të regojnë drun, pjesën e drunit. Qullo, dhe këto janë ma shumë të thellëta se normale, dhe tani këto pjesë tjera këto që ka janë që a shkojnë mrena në kuzhinë, apo të kjo tjetra onë që a kina, edhe datat për në pjesë të kuzhinës që a i ka mrena që a kina. Në më komplet mrena në në mrena që më është drumë, edhe që ka është të mirë të këto kuzhinë, për shemë këtë dihti ke kina komplet, fjoka është, si, kur ta mbyll çderën, mbyllet simetrikisht, s'ka pluhur më mrena që mund me hi. Nuk i ka vetëm dy pika që mbyllin derën, po është një standard pak më i lartë, kushton pak më shtrejt, ama ata që ka dojnë me pagu e kanë edhe këto ndonë të mundshme. Kuzhinë e zezë kena pak më special kuzhinë, për ka çmimi, ka dizajnimi, kena mundu do pika mi bën vetë me vllavin, domthonë edhe tek këto të dyrë të kuzhinës tojna mundu diçka tjetër se me tregue me vllavin që kina bo do dizajnime tjera që jo vetëm një derë, më ka një derë e kuzhinës që punohet që shifët gjithë kun, po një derë të mund që është pak me kontura në resh, pak me dizajnim tjetër, një ashtu edhe të guri sipri, edhe kjo e ka njëti në kontur, që puna me mujtë me hi me durët, edhe në qofë se i ki durët, pak si jone gishtat pak ma trashtë se normal, me posë vend që me mujtë me mi hapë dyrët e kuzhinës. Se këtu do më nguri që kanë njëtë në konturë si dera, dhe ta në ki ven mjaftë, dhe të guri kina mundu me nreqa dhe me pak me bo ndryqimin e kuzhinës me posë aty. Këtë këtu do më në kërkun këtë këtu s'kena vega, nërën e si për të kena një vegë për këtu pjesë të nalit me qilë. A pjesë të poshtë do më në kena të ashti, në qëfëse je pak demel si one dhe pak do kila ma shumë si one, atër pritone dhe shkon vetëm i bje me kom për mu qelë dera, apo në qëfëse ase, atër gurmusën pak me gumë për mu së me zhytën, a mu hadhe të shfatin në qëfëse nuk në shojnë gratë guzojnë pak me kom i prek. Edhe të këtojnë a mundu me bo një dizajnim tjetër sen që në shto krejt e kanë, po unë na për veti, neve nga mërmeja që na këna bo këtë dizajnimin tjetër një komplet dyrë të kuzhinës me mujtë mi hapën me kitë vejkë, do më në kjo është ajo grefë mullit që ka në rrëth të një aparaturës, për me mujtë mi qëllë të ditë dyrë të siprit dhe dyrë të poshtit kuzhinës që janë, apo edhe njëjtë frizin, apo dishka tjetër që ka është, do më në piktunit e kena të nëreshtë kitë vejkën për me mujtë mi punu me këto, apo të këto dyrë të natit që janë siprit që ka vinë të kuzhinës, njëjtë
I njëti rast është edhe të këtu, jena mundu sa ma pak me post të prejme, se në kitoni kena të prejme fuga që i shifën, të kjo mësë me post ashtu, a më kërta shilë dherën, atër mrajena, tani ki pjesë tjera, do më thonë që mund më shvizu që është të konvenojnë, që është mas miri, për e këto sene, na mundu mi të regu krejtu, a më na nuk mujna kur klientit mi afruhe që ato shka i vinë ati, a më na daj me mundu mi, kur vjen i klientit na, që ashtu me bo ato që çka do ai mi akrye. Tu jena mundu diçka, jo, diçka tjetër për ata njerëz ka një kena fotë njëra në Zvicër. Në Zvicër kemi njerëz që marrojnë edhe kuzhinën ashtu kur nuk zin tu. A më i dojnë mi pos këtë sene, të kanë që mi pos ato sene, edhe ata qka i blenë që të kuzhinë pak ma shtrejta, është foti shumë i mirë, ata i kanë kushtet më të mira, pak në shasena dhe shkojnë në gjithë të dikun tjetër në për restorantet mira, a më kuzhinë ko që mi pos, e të mini bari, një është pjesë, gjithë do herë në bramje, mos më mundu me që u dikon, po është kopirë ma një që vendë se më ka arë, dikush një shoka, po se po kom dëshirë me pi një gotë vend në bramje, i ka ofër krejtë, atë edhe një frezë i vogël i venës, për ndikon 12 shisha, po për një pjesë vogël që ka mund me posa për veti. Këtu jemi në katin e gen, katin e parë. Dalim pak në katë dytë të pjesa administrative, shikojmë kush është të byrovi, kush i bën punet administrative, kush punën, kush rrin, kush shet, kush blen, edhe kështu me rralla. I zoti shpis, këtu është pjesa administrative, da shumë të leshikus të folë shqipshot, ku në ndjek një prej gjithë botës. Kemi dy persona, edhe njerë, Nikola edhe Valentina. Valentina, ku është karika jote? Këto. Këtu ulet Valentina, këta dy janë burë e grua, mos harroni. Prej gjelozis, besoj, e kanë bo dhe punën e përbashket. Taolin, me e pa gjithë një tjetër në sy, edhe kështu. Tani, këtu të gjitha punët administrative të Munishit i kryen Valentina. Po. Kom pa na ndërmëron Valentin, që ty të thrasin të cia. Ja, së di. Asë vërdet? Po që ashtu më thrasin se jam pak... Pse? Jam perfekcionist. I kap gjonata? Po shka me bo. Valentin... Pa me dhe dishka. Për festat e fund vitit, kam mendu qëfar dhuratët i baj Nikolës, dhe mendova mirë, e ja kom dërgu një fotografi teme, për parë atë Nikolës. A ta shumë pak qëfar dhuratë i ke boj, a ta shumë pak dhuratë matë mirë Nikolës, besoj që ke marrë në herë. Nikolë, mirë edhe ty ta shqipuna këtu e ke, ullu pak në karik të lutëm se si duke është të nëzyrë i ullur duke punuar. Mirë duke është. Mira, shumë mirë. Falinderës. Nikol, a jep një mesaj edhe ti për shqiptarë që përna ndjekin, të ashe shqiptarëve Zvicërës të pakten, qaj u thu? Delni, vizitoni mobilet, kuzhinat e Munishi AG, mirë se veni. Bukur shumë, mirë se gjemë, shqiptarët e ashe, do të vinë të Nikola dhe të Valentina. Valentin, jep edhe ti një mesaj për shqiptarët, që qa du mi u thonë ti për martu? Besonin në neve, besonin shqiptarët, puna në shkon shumë mirë, kualiteti është i mirë, edhe ju mirë presim. Ju mirë presim të Munishi, mirë pafshim Valentina, të rej punë të marë, suksese. Nikol, po bje poshtë edhe unë përshëndetim me tjërë, suksese në punë. Falmirë qëmë. Erdhëm katin e para për të përshëndetur me Gjergj, hajri këtu Gjergji, se më kemë betë edhe ti pata dhe ndorën. Gjergj erdhëm në fundë për arsye minutazhi, unë i erë mas pari të rej shumë suksese me punën të ndë, me punën e mirë, sa më shumë shëndet mas pari, edhe suksese në punë. Falemderit. Kemi shumë shikues që po na ndjekin. Çfarë ju thu shqiptarëve, sidomos shqiptarëve të Zvicrës? Dëshiroj shumë shëndet mas pari. Një ashtu kur kanë kohë, kur ju nevojitet diçka, ju kush na lut, le të vënë te na një ofertë ta marrë, le ta shohin se te Munishi çka mund me marr për shtëpinë tyre, çka mund na më ofru aty na, apo një kuzhinë, apo një tavolinë, apo një mëbel tjetër që ka e në vitët në shpijën e tyne. Edhe herë, ku mundën mi u kontaktu se harrova, herën e par harrova, herën e dytë ma thuj përfundimisht, ku duhet më arë shqiptartë, në cilin adresë, në cilin numër telefoni? Mas shpejti, mund më kontaktu www.munishi.ch. Numër telefoni? 071-911-2700. Adresa? Bronqovë shtrasë, 81-9500 Vel, kantoni San Gallen. Juftoj gjithë shqiptarëve Zvicrës ta vizitoni Munishin AG, sepse ja vlen vërtet, hari shikojni, në qovë se vini nuk do dini pa blej, sepse ka gjërat shumë të bukura.